Të hanën më keni në Prishtinë, se më keni thënë nuk vje dot në Prishtinë, nuk vje kështu. Të hanën më keni me live up në Prishtinë, të shkoj edhe te varri Adem Jashari, te legjenda shqiptare, te një nga burrat mo veteran që ka pas Shqipëria, Adem Jashari. Më keni te varri atit, me live up, do vi atje. A kupto se më keni thënë nuk vje dot në Kosovë, po qa ju kam bo juve të Kosovës, më? Po qa ju kam bo, mërë, ja kësha zemër? Qa ju kam bërë? Qa ju kam bo, mërë? Po nuk vje në Kosovë, po unë jam shpitime në Kosovë, mërë. Qa ju kam bo juve të Kosovës? Qa ju kam bo, mërë, që unë menoj se më doni, do të marrin peng. Po pasha kokën e dy kalamajve, le të marrin peng, unë do vi në Kosovë, te varri Adem Jasharit. Do vi atje me live up, do ta vizitoj, dhe kam me e puth të në verin qash atje. Live. Po, mor, jo do të marrin peng. Po mi, po morët peng, ju lumë kari, merë një peng. Unë do virë, unë do vi në shtëpi time në Kosovë. Shtëpia ime është në Kosovë. A kupton, në Kosovë besoj mu më dun të njerëzit. Unë nuk kam bo asë gjë. Kush me marrë mu peng? Me ata që po vi unë me marrë mu peng. Ku ka pjell motre me marrë mu peng se ju shi motra nga pengu, ja u shi motrat peng. Peng, ju them, ju shiva motrat. Qani të thënër, kush do marri mu peng Kosovë jam shtëpi time, ju shifsha motrat. Do vi unë do merrni ju peng, po nuk ka pjell motre. Nëse nuk vi me live up në Kosovë, ditën e hanë, qofsha djali mo pjedhërëpsh që keni pa në TikTok. Mo varikarsi, unë në Kosovë vi si në shtëpi time dhe kam respekt për tonë shqipet e Kosovës. Edhe atëherë që ma keni bo memen për Ademin, a këtë ma keni bo legena se keni dash me mur reputacionin. Me mur reputacionin ju më kurva, më legena, me mul, se nuk keni ku pidhin e rëvve me më kap me mul. Dhe keni gjetë një ven, unë kam qenë i pim, kisha pi alkohol pa fun, edhe kam thënë, o çuna, shqiptarët e Kosovës janë njerëzit që më kanë respektu më shumë e morët. Më shumë e mo janë njerëzit shqiptarët e Kosovës që më kanë gjujt miliona. E kam thënë me gojën time. E kam thënë se unë e di, se që kam thënë, se që më rotkari. Dhe, kam thënë këtë, vjeni, ta shiva motrën pjellë tonën, prit aty të shifsha motrën në Kosovë më ke, si në shtëpi time jam në Kosovë. Kush ka me më prek mu në Kosovë? Po unë për Kosovën ja shi motrën të në venit mër pidh rëpsh. Hajde në Kosovë. Po pse ku po shkoj mër qifsha rëp? A po shkoj në luft? Po unë shqiptari Kosovës jam mër ta shifsha motrën. Vi në Kosovë, kur të më qohet kari, se jam vend tim, është shtëpia ime Kosova. Ta shifsha motrën. Hajde në Kosovë, hajde në Kosovë. Unë Kosovë jam shtëpi time, ju shifsha rëp. Si me qenë në Allias jam në Kosovë. I soj. A kuptoni, asi dallim. Ta vi në Kosovë ditën e hanë, do vi në Kosovë. Nëse nuk vi qofsha mo, djali më kurv. Qifsha motrën, Kosovën e kam si me shku në Allias. Ashtu e kam, është shtëpia ime. Edhe i du tonë shqiptarët e Kosovës. Edhe më dun. Qa kam thënë unë, ju qifsha rëp që ma keni ngjit damkën për Adem Jasharin. Kam qenë drun mall, drun alkohol, dhe kam thënë, du të përshëndes shqiptarët e Kosovës se më kanë përkrah më shumë si e mo. Janë njerëzit më të mirë e mirë për mu. Edhe unë ngatrova, ju qifsha motrat, më ngatrut ju. Jo ju, që jeni njerëz pozitiv, jo. Më ngatrun ca pidh ropsha, më fal. Edhe ma shkrushin emrin ndryshe. Edhe unë tash, Azem, Adem, Azem, Adem, Azem, Adem. Tu më ngatruar, më vdek familja. Dhe unë tash, harë se i mut është emri. A kupton, po më shkau i pim drun mall, alkohol. A kupton, qa prisni ju të thosha, më shkau, ere. Thash harë se i mut është emri. A kupton? Edhe nëse nuk vi në Kosovë ditën e hanë, qofsha djali mo varikarsi i TikTokut. Qofsha mo kurva, edhe juve që më ndiqni që jeni njerëz tamam, jeni kokrat e legenit në qofse se mu më ndiqni mo. Në qofse se nuk vi në Kosovë dhe nuk shkoj te varri, Adem Jasharit me e pu varrin edhe me boj video edhe me e postu në Instagram dhe mos me e fshi kurr dhe me përshëndes tënë shqiptarët e Kosovës. Me juve që kam, nuk kam me asnjë probleme. Probleme kam me mosin, ty mos të haj me gjithë hala, rëp. Me halat haj. A kupton? Se jam të ardhë, nuk jam të ardhë me legena, o vi me kriminela, shia rëp në pjell. Që me e di se me kemë të ardhë, nuk të haj me gjithë hala, të haj me hala. A kupton, nuk më ha kari hiç për ty, së llogarisi hiç. Ditën e hanë më keni në Prishtinë. Nëse s'vi jam djali më varikars. Edhe me life up. Edhe në njoni, qa janë këta mosa e pidhi sëmës, kështu që doni me mardh, unë s'kam punë me ju, unë po vi në Kosovë si në shtëpi me ju kur vini në Tiranë edhe në për Shqipëri edhe në për Vlorë edhe në për kështu unë s'ju gacmoj ose s'ju them që s'vini dot, vini. Edhe unë vi në Kosovë si kader. Edhe nëse ka në një pidh motre që do me më prek fijen e flokut, ta provoj. Kush doj. Unë për Kosovën ja shi motrën në pidh. Kush është shqipe e Kosovës, kush si shan shqipet e Kosovës, rëp në pidh ja shifsha. A kupton, tanën, më keni atje. Kush do me më harë karin, le të vi ta haj. Nuk ma ha kari për njeri të gjallë. Do vi se jam vend tim, në Kosovë. Jam si me shku në Adhias, edhe Kosova. E ta shifni, a vi a s'vi. Herë, ta shifni dhe hajde. Juve që më thoni s'vjet do të Kosovë, ja u shiva motrat. Kush nuk vjen Kosovë, re, pidha rop, sa si u shiva rop. Ju musha pluma, pidha motre. Katër birra edhe live, rotkari. Katër birra dhe live. Dru, që mos marr vesh qa ashtu u bë. Peng, ku ka pidh motre me ata që po, ti do vesh me. O James, po e di unë me këtë do shkoj. Unë jam të shku me. Ka dhanë urdhër burri uj nga burgu, mo karder i venit. Nuk jam të shku unë, ka dhanë, kam i byrazeru në burg. Ashtë. Kategori shumë e rëndë, s'ja përmenim do të emrin se s'kena bole. Në rref, thot edhe këtu, ku ti përmen emrin. Llau. Jo po, llau, ta kthej këtë tjetër në vari karin se ngel atri, po, llau dhe kësaj. Kështu që, po shkoj me banda kriminale, nuk po shkoj me legena rrugësh. A ta shifni, a vi, a s'vi. Edhe hajde më prekni me dorë. Për kokë denarës. Don Gjoni, nuk kam gjo me Don Gjonin. Rëp të shpis. Me Don Gjonin s'kam asi gjo. Ç'pun kam unë me Don Gjonin në bishe, që më ka bë mu Don Gjoni. As nuk edhe, as nuk kam punë me të. Don Gjoni në Drenicë. Po rëp në mes Drenicës do shkoj dhe do bëj video të Adem Jashari. Don Gjoni po do dhe të vi të Adem Jashari e të më rrafi mu. Unë si kam bë gjë Don Gjonit, as që e kam sha, as që e kam bë, as që e kam ul. As që kam punë me Don Gjonin. Don Gjoni po doj dhe të vi të më rrafi. Ditën e hanë më ka mu të Adem Jashari, jam, më kanë sjell mo kartelat e Shqipërisë, le të vinë më rrafi në njoni. Po ka bole në njoni, le të më rrafi. Qaj që më ka sjell mu atje, rëpte motra, me ja u thanë emri nuk e besoni. Po keni. Shifeni rëpt, a më rrifni dot, as më rrifni dot. Me as me Don Gjonin s'kam punë, ç'pun kam unë me Don Gjonin, ça më ka bë mu Don Gjoni. As më ka bë gjë, as nuk i kam bë gjë, as e kam sha kurrë. As e kam përmen. Ata që po më sjellin mu aty, po të ketë bole në njonin Kosovë, le të më rrafi. I lumt kari, po më rrafi. Po më rrafi alladhër. Nuk ma kari, se do rrifin, s'do vdes i shifsha rëp. Fam do marr, e rrafën, vari karin. A kupton? Po rëp të motra, do keni pasoja marramënce. Marramënce, më vdekshin rëp. Kanë për t'ju vra për derra rëp. Më vdek denaro. Shifeni, të hanën keni në Kosovë. Nëse nuk vi, jam djali më varikars, do të vrasin. Mami më let, do më vrasin. Kush do më vrasin më rrot kari? Po të kërkoj ku në, kush në njoni me më vra, vi më vrasin allias më kar. Kush do më vrasi e të shifsha motrën? Qa kam bo në Kosovë që do më vrasin më të shifsha motrën? Do më vrasin mu? Po të shifsha rë? Mu? Do më vrasin mu? Kush do më vrasi? Gjesti? E të shiva motrën ty dhe Gjestit. Thuj vi Gjesti. Po shife më ravia s'vimër. Po ku ka pill motre me ata që. Po ku ka pill motre me më prek mu me dorë mër.